Një fillim i ri, një jetë e re, larg nga vendi yt, larg nga çdo gjë që njeh. Vesh gati e vrapon si i marrë, nuk le asgjë mbrapa, si një liqen i tharë. Dhe mendon se çdo gjë duket e lehtë, por çdo fillim i ri ka mbrapa një të fshetë. Vjen ballafaqohesh me një realitet tjetër, asgjë nuk e ka me shijen e vjetër, ha. Asgjë nuk është ashtu si ti mendon, çdo gjë dhe ushqimi ndryshon. Kërkon atë që nena të ka përgatitur, të merr malli për atë që të ka rritur. Dhe kur nena ty të telefonon dhe të pyet se si ti po shkon, por ti asgjë nuk i tregon. Ajo thot: "Si është puna atje, si po jeton?" Ti thua mirë, po shpirti fort të mundon. Zeri të dridhet dhe fytyra të ndryshon. Të ka marrë malli, çdo gjë të mungon. Ajo thot: "Si është puna atje, si po jeton?" Ti thua mirë, po shpirti fort të mundon. Zeri të dridhet dhe fytyra të ndryshon. Të ka marrë malli, çdo gjë të mungon. Ah, si është kjo jetë? Njeriun e gjallë nga brenda e vret, i merr shpirtin, dal nga dal, nuk i le gjë tjetër pos fjalë. E çfarë të thot njeriu i shkret, kur nuk mund të zhvillohet dot në vend të vet, kur çdo gjë e shtyn të largohet, për një të ardhme më të mirë vetë flijohet? Ngrihet e shkon në emigrim, mendon se atje do të gjesh shpëtim. Jeta vazhdon, njeriu mësohet, bëhesh i fort, por malli nuk të largohet. Pret me padurim që një ditë të kthehesh prap në ato vende ku i vogël ecje vrap, atje ku toka ty të dha jetë, atje ku shpirti yt don me u tret. Ajo thot: "Si është puna atje, si po jeton?" Ti thua mirë, po shpirti fort të mundon.